Mirëmbrëma miqë nga unë dhe Amarildo Pregapuca. Mirëmbrëma. Atëherë, fillojmë me bëjmë një nxemje me vizitën që bëri presidenti i Turqisë, Recep Tayyip Erdogan në Tiranë, vizitë e cila ka ngjallur shumë diskutime. Po unë Amarildo du me kap një prizm tjetër. Fatmirësisht as unë as ti nuk besojmë dhe nuk kemi kështu sikletesh, se po vrasim Zotin ose po vrasim atë priftin apo hoxhën e Katunit atë lagjes. Po më bën përshtypje diçka, sa herë flitet për muslimanët, për shembull që të kenë një xhami tyre, të falen si njerëz, se ju kanë mbet vetëm xhamia e Tembeut në qendër Tiranës ku nuk futen dot as për veta. Direkt qohen, erdi Turqia, erdi, çapo ne marrim, 500 vjet na kanë shfrytzu, 120 vjet edhe një mund të kemi bërë, po ata na e kanë fajin të 500 vjet. Oh, okay. Dhe fillun të shti, jo po është një sulmiri që po bënë Turqia, jo po është neo-otomanizmi, që ashtu këtë neo-otomanizmi ne ka bënë një Davutoglu, i cili është prapë profesor, se e një gjoj sa e një gjoj Erdogani, ta i genë mëna boldit atë. Mirë po të qohet me një herë dhe kapin direkt me muslimanët, se ju jeni pjesa më fanatike. Unë kam shkru dikur e Marilë dhe që kam thënë që kjo Shqipëri nuk do bëjnë që ose nuk do ishin dakord muslimanët. Sepse janë shumica. Pa. Kjo Shqipëri nuk do ishte kaq tolerante në që ose nuk do ishin tolerantë muslimanët shqiptarë. Kjo Shqipëri nuk do ishte kaq moderne sa është, në që ose zdo ta kishin pranu modernizmin muslimanët shqiptarë. Ti sot ke femra muslimanët shqiptarë që nuk i dalon nga perëndimore. Po ka ca që mbajnë atë shamin në kokë. Po harrojnë që ti nuk futesh dot në kishë në bazë të rregullave të kishës, po s'kishe kokën e mulume me shami. Si shpjegohet kjo? Ose si e peti këtë vizitë? Si... Unë për Erdoganin kam kam simpati. Për Erdoganin kam simpati, jo kështu shak. Që mos rini me vramin. E, mos e. Kështu që përkallu ke një ke Europë që nuk në flasë do të like, normalisht. Se kam simpati për qa ka bo për Turqinë, për qa ka bo për vëndin e vetë. Jo për nësës. Me gjithat e dhe neve në ka dhenë shtetje, në ka dhenë shtetje të mirë kur ka qenë problemi dhe duhet kemi gjohë parasysh që po të marim atë Turqi që nga vitet 90 ka qenë e para që të hapi dyet pa të bosklav. Pa viza. Pa, pa të bosklav, leja të pa viza, se pa viza gjohë i hapi dhe Greqia, po të është hajde laj halet e mija, po, ose të hudha mrapsh, a më kuptove, kështu që pa të bosklav ishte i vetëmi shtetë besoj që ka qenë Turqia, nuk është se kam pas nej simpatipi të ushin, për kundë zi, me tu që të kam historit po është tërvare, por ka qenë, do më thënë, vëndi parë, ku ne fillum të mërshim mallëra, boshim trakti, e vizita, e një e tjetërën, në problemet kyqe të viteve 97, një e tjetërën prapë piste Turqia, që... Tansu Çiller. Dha veton. Ultimatumin. Bravo, dhe mendoj që Turqia është duam së duam në, është ndër aleatët më fantastik që mund të ketë Shqipëria. Natyrisht tash fillojnë këto, wow, jo se kemi Amerikën në njërin tjetrin. Okej, këto ka edhe kjo, ka përgjigjen e vet, sepse natyrisht nuk mund të kundërshtosh, janë shumica dhe fakti për shkakun që ne nuk kemi ndërtuar dot as i hale pa flamurin e Amerikës sipër, i bi që kemi dashuri të jashtëzakonshme, dashuria është ndjesi. Problemi është që ne më dashuruarit, ne jemi të fundit që do na fusin në Europë, do na fusin mas Ukrainës, ne më dashuruarit dhe kemi pensionet më të dhjera para Ukrainës dhe mas Ukrainës, më duke se Ukrainë më shumë të që, se dalin edhe këshu disable e vaj lesh të ashu, morin sa roga. Pra, më kej se kaj, nuk ka ku shko. Në shqyqyr zotit, që kena pas ato qatë të mundu e ato kriminele, mëse në erdi jeti që në ndryshuje që kështu soratin, se në dhe kafet njimin në 2012 në i kishin me qepena. Ne me qepena dhe nuk e di se
ku mund të ketë qenë ai veni tjetër që ka pas me çepena. Ka ja po të ka dhe unë sa what the mess. Se si kishim as më kështu. Dryna. Po dry më e bile karrijat e lidh me mezinxhir po më kishim masane ato ke hyrjet der hekri masane vite ma domine për frym popullsie për frym popullsie sa kemi blenë shqiptarët dy herë hekuri për pallatet e për atë për shpin mrena me rujt divanet e mveza si gjos ishte mrena nuk besoj nuk besoj të gëtas në i vend për frym dhe ne prap jemi domethënë ato më të përzgjedhur që ka Amerika. Por si mik besoj se Turqin kemi pas dhe do ta kemi në shekuj besoj edhe 100 vjet tashmë. Atë që sot ne jo e dim që hani mund të po jeni të vegjël, po haj se do gaditna. Është Turqia pak a shumë që na thot domosdoshmë, nuk ka qenë sepse edhe logjika e ekspansionizmit turk është do të jesh o grek, filo grek, o i pagum nga këto kishat e nga këto gjonat, ose patru. Edhe unë kështu e mendoj ti. Ose patru, do më ka një logjik. Këto sepse sulmet që i vinë, do më thënë, gjithëherë që do më thënë, aji e kanë, për shumë, pse nuk bëjnë fjalë kur ndërtojnë xhami arabët? Janë të bushur, gjithë katunet e Shqipërisë janë të bushur me xhamin nga arabët. Ndërkohë që sekti vahabit i Arabisë Saudite është i fanatiku me burka, me... Ndërkohë, bëjnë zhurmë për një xhami që më së fundi ndërtohet, në basi është ndërtu kisha ortodokse në qendër Tiranës, kisha katolike, dhe këta të shkretët. Unë në fakt nuk kisha për këto lloj xhamie, se me gjithë tash simpatin që kam për Erdogan, nuk më pëlqen xhamia kështu me raketa, me gjona. Do më pëlqente diçka më moderne. E bëri Rama, ishte arkitektja më e madhe, Hana Hadid, e cila ishte me famë botërore, po Berishës nuk i pëlqente. Dhe u bë ajo që vendosën shqiptarët. Erdogan i dha lekë. Të mfali Erdogani, po unë nuk më pëlqen me raketa. Do thush ti raketa ne skemi, kështu që mjet tjenë ato të pak, në okej. Ngesin diku pak, në rindo kur vinë nga pushtonë. Por, do më thënë të bësh lafe, për shumull, sepse të shumë... Të shumë basë e mbusë më pëlqenë dhe këmbonat, po kështu është feja, kështu kanat. Ajo që do e të shpjegoj është kjo, që është e për typë shumë në krasimat e kishën e ortodoksve që kanë vonë mua të në qëndër. Ajo, atë nuk e di se kush e ka bo. Ate bunkerin ortodoksë aty, ate nuk e di se kush e ka bu. A, është më shumë tjerë, nuk e bo më rëpë. Do të temë edhe një sekret më rëpë. Jo, më vje keqë, sepse kom edhe gozën ortodoksë. Ja ka futë kotë, si qenë të otë, mire ka bu, jo, shumë mire ka bu. E unë grunë ortodoksë e ka. Po, mija jo që po themë, është, do thushti, ti si arkitekt. Po, më është e vërtet dhe kjo. Do mund... Qështje shie, po që nuk hyke. Nuk hyke gjonat. Që mundi për të përse përshumë është kisha e rrugës Kavajës. E ka përshumë kisha të rrugës Kavajës? Po. A është bugur. A më nuk... Eshte. Jo, që i bënë dhe i rindërtima saj pa leje, këshu i avodhën aty në të shkretve, aty në se kisha në të rrugër burë. I ka fjetë pronën këtyne, komshive. Jo, sinqerisht, e si dhe as i lek, jo si ndërtuesit tanë, jo si ndërtuesit tanë, që të morin atë që thonë, na vodhën ndërtuesit për t'japin një hyrje, i gjo, i mut, adhi gjo, 200 vjetë pronë tjetëri, zero, tu ta ndërtuat kisha, tha, meru me zotin, tha, për kërkesat që ke, shkrujet i bëqat dushë. Kjo ishte përkëshme. Nesë, të kësha fjallë nga arkitektura, sepse dhe arkitektura në një vend modern, kur ti po ndërtojt diçka, pse po flasë për këta, kur ti po ndërtojt diçka nga e para dhe në këtë shekull, do më pëlqente ajo e famë shmja që ishte pas bravë, që ishte pas aj projekti famë shmë që ishte prapa... A di që kam pa një projekte mregullushëm mund prapa është e tigës, e turjive, në që ose do shkosh në një fshati Delvinës, Bamatat quhet, është afër Delvinës, kur shkon nga Saranda në Delvin, ka një xhami të mrekullueshme në arkitekturë.
Po. E mrekullueshme. Nuk e di kush e ka bërë, kush është arkitekti I saj, po gjithsesi, pambarësisht nga arkitektura, unë mendoj që muslimanët shqiptare kishin të drejtën një tempull I ku të faleshin, sepse është edhe pjesa më e madhe popullsisë. Si e kishin të drejtën? Je 70% e popullsisë dos doti. Edhe ata që pinë laki që thynë dysh të pinë laki. Jo në mëzlim. Të pikim dhe e për atë pu. Jo në kemi Po hanë mëzlim e deri. Të pinë akine. Koma të shkrim në famë shumë, në gjështë perl, fare, nëse. Po, ajo që po them, është edhe ata, Është një keq. Jo, fillon e ndihesh keq kur të thonë jo ti do dalësh këtu në rrugë do falesh. Ndihesh keq, po pse? Jo, më, po s'du më fal fare, më burg, a e kupton? S'du më flam më fal fare, po du më e pa. Me vërtet. Fik. Siç e kanë ortodoksë, siç e kanë katolikët, siç e kanë këto amerikanë që na kanë futë kisha gjithanë, e këto ku diun se çaj drejtin janë këto ça ça. Dëshmitarët e Jai Havajit protestantë. Bravo, më gjithë këto po ti gjithanë kryq dënjoja e kështu. Ore, po unë ku e kom? Ja, këtë kejtë të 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 mbeju, 13 veta se mrena. Këshu që, dhe tjetra që do shtoja është që tushia në fakt, ndryshë nga gjithë ndoshta vëndet e tjera që kemi pas në I loj misie, nuk është tregu kaq pushte për shumë sa është tregojnë grekt. Mundo e zemë të fusi I njeri që të boj këtë të si të shpune ati si ka, se si shte vetëm a I beljeri më përse a ty ka qenë jo, histori a jo që histori e mas histori isha më kuptove, histori mas histori ish për shumë ata dhe ky Janolatus mës ngreti I her që të thot stop aty ne, ku gjoja unë po vi vetëm e një mu si mund të them besimin të shqiptarët a më kuptove vetëm ata që nuk kanë pyk jo, ata që janë paguar Jo, vetëm ata që nuk hajnë për se kam njërës shumë të dashon, nuk e hanë pykën bot, po I fole për janë olatës e I ditë burim njërë shumë. Po që se hanë, u qunë... Nuk, më nuk e hanë... U qunë vetë besimtarët atërë kur e mru I janë olatës, si dhe... Ok, jo, atërë e po mërë po tani, për shumë po ta mosh, dhe kush është shumë ortodoks që duen indje këto të lumbacat të gjonë qënë ato, nuk ha pyk për janë ulatës, pa vëzë se I thu një gjo, a është ngrejt në e për një shqiptar, jo, po e di si është mua beti, është ajo bia, se kom thonë unë, se këto jonë më kokë tullë, se mëslimon, më skujtoti, se mëslimon dhe klenka e godraki, për shaj janë ulatës në këtyne, me këto e keq punën në shoku. Jo, në fakt, nuk kam thonë. Thuj në e të drejt për kishën katoliket, qohet a I shoku im nga tjetë tjepi histori që shkanë qenë këto e kanë bota tjerë të këtu. Unë janë shdo është halin mund me besimin në burë. Kam ide. Por ajo, po, që unë duke qenë një ateist. Jo, pyot të betohem, me pyot 100 musliman, me thënë ku, si e ka emrin e kryetar I komitetit. Zero, zero. Me dift një... Vetëm ato që shkojnë muajin e një pension e gjo, birrës nuk din të këti, din të aty në Arabëve që dhu ti, e mu të satu, se që amin të sandimin, të pëtëli. Ne kemi muslimon të bukur më burë, muslimon si ne si ka gjithë bota, si ka bota fare, ashtë të mrekullushëm të e kemi në, do me pirage, pim, thot, për ta pim halal, jo nga jo me rusht, me shëqere me gjona. Mish deri po, po e pak zonë me bëjnë një shingje dhe. Ate anën e mirë, jo atë të keqen fare. Ose futit sa erzat, regulohet. No? ne se nuk du me hyke, ata që kanë besim thell, thjesht, po bëjmë shaka për atë për këshu. Po, do me thënë që për kundrazi, muslimant, ndoshta, kanë tregu që janë më të civilizumin që ka Shqipëria. Dum. Pa pse, jo, them pse. Tolerant, po. Imagino të ashtë I tishtë ndërtu, ja. Marim, me lasin analog, Imagino të ishë ndërtu, gjoja e parë, vite 90 ishë ndërtu ajo qëmonja modhe, që shofin. Dhe, mështë ishë ndërtu kjo, që quët kjo, e janullatës të hiqë, akoma, të leshin kjo ato brima që kanë gjenë atere, si që kanë longë të atjere. Që të bosh? Nomi, persekutim, Mëslimon dhe kanë qepë, do në me ndërtu ndërtojnë, du më shtyë, më këmë shtyë, më këmë shtyë, më këmë që I ta që më këllarë, mirë.
Atë një vijem më burë. Po jo, përse kjo toga nga duhet, dakor, dake. Ajo është fakt, është fakt, më këto, është fakt, sinqerisht, imagjinë në mos ishë ndërtu kisha katolike. Mos ishë ndërtu kisha ortodoxe. O, zot, mos ishë ndërtu ajo, që gjuhet ajo, non Teresës. Jo, e di që amë... E ore, jonë kisha me ka 14 banorë. 14 vetë, 16, këtë ju se e bi. Dhe ato e konë, muslimon dhe mi e ndërtojnë një ditët. Ndërtojnë më babë dhe se miro. E ndërtojnë kipo, pëse e ndërtojnë. Pëse e ndërtojnë. Po mirë se e ndërtojnë, po e, a, pëse nga Erdogani, pëse t'i dha leket Erdogani, po mirë, dojnë t'i paguaj e ti 20 milion. Që ti ti pra, hajtë të bëjmë tjetër. Po, nëzirë ti se bëjmë, nëzirë leket ti. Jo, po unë s'kam lek. Po, hopi, kjo do të ndërtojnë. Po jo, merë diska tjetër. A marrë do, merë një krat tjetër, la. Për shëmbull, gjithë muslimanë shqiptarë duan të futen në Europë. Duan të shkojmë në Europë. Ndërsa, Europa nuk na pranon se jemi muslimanë. Si e quan këtë dashurin ti? Për shëmbull, kur thonë këta, se të nxjerrin, e di sa detyra në nxjerrin neve? Se demek më 15 torë do hapet, kanë për të në nxjerrë sa detyra tjera. Pa ne kanë fillu këta Për ne kam fillu këta qausha që gjungë të jeni qerët e pëtës. Sepse sa e kemi pas ne i gjo, për ne këtë sa e i kur mos fuqim në Europë, se Europa mutës, për ne se. E kësha fjallin që... Kam në fazën që... Pa, varja më burë sepse shiftu. Nuk shdiqem 35 vjetë. E di qam dhe më shumë nga gjithë këmua betë tani. Sepse ku do zoti të do. Edhe ne shqiptare përgjithsisht na do zotë, dhe ishim fut në Europë të këshim... Ne dumë vetën shoku se për me në dashë, zotë ishim në do fare. Jo më jo, sinë që ishë në do, për të dhëtë me i do. Nodhin qaj gjonat lëzeshme që një pullu për që pëtuj që në gjithin bregneve. Sepse problemi që ndërë përshkëm shqyqy që se në fut në Europë, me sinë që i tëtë. E kur më së fuqim. Asë gëna për të fut në jesë, asë Europës ka përqenë dëme në nëndë më e të dhuti. Me diti ka punë të bërë, s'kam brek. Vaj leshtë Europës, Europa është bosis nejse, është turp me folë për Europën. Si me folë për Salën, si me folë për Europën, për i lojës. Nejse. Ese Salën do flasën, ditë e torturës sot, do flasësh për dy gjona që s'ke qef. Për Europën dhe për Salën. Edhe për Dhe këte bëjnë, Europa për gjithësisht të bëjnë. Këto se kanë ardhë Britanes tu, ka një imu, që kanë fillu me ardhë për Balkanë, se për mërënë Kosovën, për në mërënë Kosovën tonë, që s'na kanë dhonë as patenta, as lek, as flamur, as i gjo, për në mërënë të Britanes, këto në mërënë, as sa në të dune këto. E në ne, e fillo kjo më sënë, fillo sa në nërejnë, fillo digjen gjonët. Këshu që këto janë që kena mor nga Europa, që kena mor nga Europa, kena mor i Sali, se Europa e ka von Sali, bashkë me Amerikën, dhe në momentet më fatale, do më që s'mund të pranota asë një gjithë përëndimi, nuk mund të pranota i njëri Sali, me gafat janë kanot në vite, se di e më këto, ndoshta jo i dënua, po do e largoshe më njanë, a më këto, si që është vëndet dhe organizatat që kanë një farë klasi, se përdeja nuk shquat, vetëm për klasë nuk shquat, se ashtu e ndërtun, ashtu e ndërtun, e ndërtun, është budalik të shi, jam gudur, mi thonë, pëse s'duket, edhe në qofë se tja sjellë shqiptarve, gjithë djegit e Shqipëris, gjithë gjonët i kemi, është për dëja të më qëndër, se vota nuk ka mone jërë, as ka pas për të mone jërë, po mos të ishë blokua një edhe ndimave, buka shqiptarve, dhe po mos dilte gjdo loj pisi nga ambasadat që dilte aty që hajtë dhe njëse ka artë treni, se trenin e kishim nga ine, prit, Pitë me se jetë thoshtë e bukur treni. Abdi Baleta ka qenë me treni. A thashtë, në këtë treni Abdi ju du me hypë. Që a thashtë votën atë. Dilda i djetëri po të hypin, këtë treni. Ishë me këtë kuja këtë. Skipëtari do votoje për dene, që të hypin këtë treni. Qeku i bardë. Me qeku i bardë. Buk pa lekë. Dhe në shi, duhun, kështë.
përfundimin, dhe kemi, dhe vazhdojnë këto, i bin tërë, to se kanë ndryshu fare, më bur, to se kanë ndryshu fare, zero, zero, si më non, dhe të në si, 2024, dhe shi kanë fillu me fut në kalamojt, të gjyët me zjarë me gjona, me budalikë. Amerito, do t'i kthejmë protestës në mosbindje civile, ta diskutojmë bashkë, por doja të diskutojë edhe njëherë problemin e vizitës e Erdoganit. Të gjithë thonë që pse Erdogani këtu bie xhami, dhe t'i e njef fushën e biznesit, dhe në Serbi çon investime. Në fakt, Erdogani me ata biznesmen që shkojnë në Serbi me ata biznesmen, ishte edhe këtu. Ka ardhur disa herë këtu. Po. Mirë, problemi është që ti këtu nuk ke një klimë investimesh. Pse po them? E para, nuk ke ligjin... Mosu futa që të të shpjegoj gjotë tjetër që të ta rrëfreskoj kujtesën. Mos do me thonë që si mund të ju bim fabrika këtune që ju vun kazën, këtë do me thonë. Jo. Jo, është një likuitet shumë lezeqme, se i kena të festa, për i harremni. E si jo, një gjitha, tuk. Aeroporti i Vlorës, u fitu nga firmë turke. Me vërtat është. Me qereku në qmimi që rëzik për botë. Tu që për dëja, e gjithë Shqipëria, më nuk e dumë turke, e dumë Amerikona, e dumë nuk e dize që vetëm turke se dumë u bon nomi, sepse në atë moment Amerika pat një problem me Turqin, nuk e dize që a ishte, në që vëse ke përësysh, dhe që që vlerësoj liretën në një tjetërën, dhe u bon nomi, duke prish kontratën rëzik, Edi Rama ka pagu lek për atë kontratë, kam përshtypje. Jo, nuk ka paguar për shkak të miqësisë që kam Erdoganin, sepse Erdogani është diktator. Fondor, normalisht duhet pagute, sepse ishte bërë një kontratë. Pra, ja ku e ka për t'jap një fakt, dhe nuk ka ngel. E disi u bloku parlamentet si të në bashu, ja bote kysë, se kom qevit. Dashim. Dazhi, shkrejt doli Dazhi, e lan Dazhi, ti i besushim, dhe se ne mut ham, dhe për ti ka i rra, ka i rrë këshu. Doli Dazhi, du në shpiku, pse ne nuk duhet të kishim nga Turqia. Ate, do më një tupje vërtet. Dhe, dërsa se bia... Aeroporti Istanbulit është i tretin në botë nga malësia. Tanë të vazhdoj, dhe jo që ti dali njëzë, jo, shumë i bugur pasurimi, po ti dali njëzë të mumë se ku o halli. Ndërsa Serbia, vje Kinezi, okej, vje Gjermoni, okej, vje Turku, po më shokët, ku e do, sa e do, që ishe do. Ja, këte ki ka arruar aeroportin, ke shumë drejtë. Vje t'investoj, jo, se duham nga ty. Pra, po ne bom nomin për atë mërë, doli edhe rion bashkë, që unë e kam shumë qef, doli me a fut Kinezve për aeroportin, nuk folim qërë e këfjale në ropi Gjermani, nga 91-ja, nuk e disë qërë, 1.700 pound për dhe bileta, Anglisht-Qipri, dhe këthim, edhe me skorta fem në shtishtë, nuk shkota e shumë ajo, se pjur ultim ishte. Amarildo, shiko, është... Kër ishte Gjermani? Tuneli... Që kishte aeroportin. Oke. E mori Kinezi? Bërë, parlament, që e mori kastrati përstaj. Po mirë. E gjë bleu këni, për e dha këni, se në atë asë që e këni. Oke, po e vërteta është, bilevat më të ullëta, se sot nuk i gjenë. Gjë, shumë mirë. Më thjesht po shpjegoj fakte. Po, tani po shpjegoj fakte, duke rrasur dhe problemi, sepse në qofë se do këshem morë, ishe ka qenë dhe një kontrat, do më thë një, jo kontrat, për një marveshje me Rusin për trenat. Do ishen bo trenat 97, 95-ën, ku i bi. 97 një, se 97 ta e hanin trenin. Për nejse. Do më thonë, nërsa Serbia, ndërsa Macedonia, ndërsa këto venet këtej, të thonë bjenin e i lekë më... O shiko, e di... Dhe fakti, këtu vetë pika, pasaj i sjaro kompletia ti, është që ne kemi pasi grup terrorist, për dëja. Në më qatë ishte për Shqiprin, sepse gjithë e ulqin pazarin, për shumë për të shofës të, si më të them, në opozitarët e veneve tjera,
Vite investime e kaloj shin ato, i thoshin te i korruptum, për ne gjo tjetë, për te e kaloj, kaloj më së është përvenin tatë, kaloj më rëbur lejkët së është gjinof, përvenin tatë. Kuse ne kemi pas grup terrorist, ne ka që lu, me të cen, e ka qara e rësoni ato. Për mënd Ben Ahmedaj, diku për tunelin e Llogaras, që thotu bë tenderi, u fitu, pastaj u ri bë dhe e fitoj e njita firë me 50 milion euro më shtrejnë. Po prita, disi është puna. Ja. U sqarova dhe është, të më thënë, sa e ndyrë është spekulimi me që bëhet. E vërteta është që firma që e kishte fituar, firma Gjoka, nuk kishte eksperiencë ndërtim tunelesh. Ishte ajo që ndërtoj tunelin e rrugës Dibërës, që i plasën ujrat grova njërën tjetërën. Dhe ajo vërtet e fitoj tenderin, por në momentin që i plasin atë krafa, dale thë se unë këtu nuk dita bëj. Dhe në atë moment, bëri një marveshjet për bashkën me një firmë turke, po thë, vje bëjun. Ka mund eksperiencë, se tunelet nuk janë o vepër që mund të bëj kushdo, e ke pra su shme i skavatori, matrapike, i futës e delbatan. Dhe, u bëdhe një herë tenderi dhe e fitoj po një ta firmë Gjoka me 50 milion më tepër për ishin pare që do mërë të turku. I mërë të aji që do pënde punë që ishte eksperiencë. Dhe u fut dhe doli një nga tunelet më të bugra, është tuneli më i gjatë një teren shumë shtirë, sepse aji është mash me ujra, me probleme, me është togere, një të tjetë. Dhe kjo është arsye që u rritëshmimi. Por ama, ti mos spekulo, o, erdi turgu, në mori parat, po pra erdi turgu se bëri atë që ti s'di të bësh. Më këtonë dhe ti do të paguash. Po ama, është problem kur ta merë dikush tjetër, që thotë që kjo rruga bën edhe 2 milion, po edhe 20 milion, rruga fushore. Ja, këtë që thamë edhe e në tjetër. Dvje e i rruga Natos, 20 milion kilometri. Gunga. Në dy paguash legit. Dhe aty... Cito! Se si kam. Cito! Mos i vono, thot, legët, shko me kredi, jo po është përqimja e shtrejt. Jo po Edi Rama vodi, po Edi Rama shket pa aty zvjetë, do të me në me dashme, kusht le të leja i me vjetë, i ka vjetë dhe gjitha së të leja, i thot bohe këtu, e ta po në me vizë këshu, këtej shpejt. A ju po më shpejt ka gjitha, a ju po punoshin në të ditë aty, 28 orë, 24 orë punoshin ka rruga Natos. Ama i do, kisha qef të diskutonim i qik këtë punën e që të mbyllim me Turqin, du me përmand vetëm një fakt, që Turqia është ajo që ndërhyri në mënyrë të fshehtë. Përse më thënë që... Në dhe për ujrat, detare. Për ndaj të thashtë, më thënë nuk e pas mikë, mikë, më të mje nuk e pas. Edhe, po e thoti njëri që unë e kom të marrë dhe gjaminjat me mjes. Qonë është. Por, fakti është fakt. Dhe e di qa i bo kombet që tjere të kenë respekt, a mos kenë respekt, se ne për humim respektin me këto gore që dalën për televizion, ne për humim respektin edhe si kombë, por... Ku një shtetë të botë mirë, ku të zjatë dorën, dhe ti bo gam, sa herë që a i do me të zjatë dorën, unë nuk e di, dhe me thënë, se më ullet se kaqë ku mund shkosh. Dhe, po të them, nuk e një si motër të tjilë. Ky është një njeri që i ri gati, dhe me thënë, trajtojnë me respekt, e trajtojnë Putini, superfuqia botërore. Po edhe Biden e kënë rradhë, më kushe dhe në komë gjithë, më Erdogani, më burë. Po është gjitha e Turqi mërë, o... Jo, nuk është vetëm e Turqi. Janë 400 milion që flasin gjuhën turke, fillojnë të ujgurën në tim, në mbarojnë në Atlantik, në Algjerin. Edhe ekonomin, po të shikosh, për shumë, e zemë, në Turqi, është fakt që po hapet, si mund të them, uzina më madhe e prodhimit të makinave këshu elektrike nga Kina. Një shumë me të shmundur, që pa e hapë mund të gjithë. Pra, në teknologi ka nësë përpara, Bayraktari famshëm, me ato, në ato, si më të them, në prodhimin e armëve. Shumë përpara, tanket, avionet. Shumë përpara.
në në ura, në gjitha. Do, nuk është Turqia, unë Turqin, si që kemi pasonë atë, e më nga Turqia, më Turqia, se shko bleti këpuc 1 euro, do me shqit 10 euro, ose 100 euro, nuk të ka fajnë Turku, të ka fajnë aji euro, që ke dhonë ti. Po, normalisht, i gjithë gjithë lojtë e gjërave, dhe kur kam pushtu tregun britaneze, kam pushtu tregun gjerman, ku të pjarë të, po ne bëjmë gam, jemi të vetmit. Jo, e, për prit, e, n- është e çuditshme sepse F16-a, ajo që prodhohet për ushtritë europiane, prodhohet në Izmir, në Turqi. Na, nuk e di e këtë. Kështu që ose por, një... por këta me këto të më thënë, po shofim, dhe gjitha këto janë pasoje të një, sepse e di qatë kanë kapë, tani, gjithmona përmen atë në ndijetë. Shiko, vetëm një gjithë du të përmen, më datën 28, Ismail Qemali, ndoshta po ndalemi pak, po ndalemi Ismail, do sepse ja ble për të hequr njerëzit edhe ca paragjykime që kanë. Pase bërë kafe. A e kishte problem, Ismail Qemali ishte njëri që shpalli pavarësinë nga Turqia. Në 28, shpalli pavarësinë dhe më datë 29, tha, aleati jonë strategjik, tha, është Turqia, tha. Sepse ju do të një kundrapesh në balancat geopolitike. Tani, unë nuk më vesh shumë nga historia, sinqerisht, se mu më shumë intereso psikologjia momentet se sa historia si histori, bilis dhe historinë e kam qef të jotë nga historian të shpjegume se sa nga ato që njohin momentet kyqe që kaloi popull. Ja, pra, historia... këtë deshme, ja, për shumë, kjo është një moment kyqë. Që të pashon. Eksaktësisht. Dhe ajo që do ashtu e pikish ke momenti kyç, se prandaj është kënaqësi të flasësh me ty, është sepse Ismail Qemali me forcën e ka pas Turqia atëre në Kypt do të kaja varka. Ja kishin sy varkën dysh Ismailit e gjithë aty në kështu që mos na bëjnë si si trimat ndaj, se zgjede. Kështu që pra ne dhe është logika i qikë, pastaj vija jo pjesa tjetër. Dhe që ndodhë? Të gjithë gati, të gjithë mendimtarët e asaj kohë, e rilindë, ne ishin po nga Turqia, në Turqi ishin si, si këshu. Kush me gjithë këshia që soli otomanizmi, që nuk mundi më hojmë, po nuk sullin e gjohë tjetër në katolicizmi, jam gutu se ne, ne i nga tremi që këgjohë, për shumë, po të shkoshe në Mirdit, që ishte vend katolikë, të shkoshe në Kavaj, nuk ka qenë e ndryshim shumë i modhë, aty të mëllë të bora, Mirdit, dhe më thonë, edhe, edhe sa shumë Kavaj nuk ishte borë, po ishte me qelejshë, rrishim qërpichë. Kështu që nuk ka qenë e zhvillim që të themi ne, për shumë, që një gjohë, se vale mos në kështë majtë, otomanizmi, se për, e ke pasur se flet ka i herë, thash flet bias, se për shemu veri, edhe ke pjesa katolike, gjona, që të merri modh me heq morrin, dhejmë 50, nuk ka qene i nej klasin modh, am këto, nuk ka qene i zhvillim kushës e qarë. Kështu që, ajo balanca nuk lu shumë. Jo, këta nisën nga kjo që shiko vendet e Krishtera janë po. Ti është Italia, është si puna. Po, është si puna që ta përkthejmë prapë, është si puna asaj për shkakun që u i shërbim gjermanit. Po nuk je nazist pra, këtë po të them, domethënë. Eksakt. E këtë çat, isha ai. Isha ai që nazistit përdor të ty. Ti po përfitoj që do futesh i fundit për sapun, po nazist. Bravo. Jo, e po ti do mëllësh derën e ne do të shtym. Pra, do më thënë, nuk është se, jo se kam pasu nej simpati për pushtimin turk, po si që shofë dhe nga kratu e bjezë ka qenë një moment, ke Skënderbeu, që është një libër shumë i bukur, e Skënderbeu kryqëtari fundit i Vigjil Kulës, ka vetëm dokumenta gjërë, dhe aty ke dokumenta ti e bëjë interpretimin si dush. Skënderbeu, naturisht, ishte katolik, am kuptuar dhe do të atë pjesë. E këtu tre hera, i katolik, ortodok, musliman. Nese. Pra ndaj imbajtje të tre ema. Po, po marim atë kra. E di që ndihma që i vishin Skënderbeut?
sepse është fikse ç'ka ndihmës ta kanë ardhur nga 90-ta, kështu që është një jo, me sinqeritet, paralel histori, po mos një paralel kryevepër. Nga 90-ta ne zhdukëm kinezin, zhdukëm rusin, zhdukëm gjithë, zhdukëm fabrikat, zhdukëm gjithë. Me atë momentin e Skënderbeut ne i zhdukëm gjitha ç'a kishim dhe merrshim në armë. I jep të nej bluze i që dilë të bukur në pikturë Skënderbeu, e në një ca kojnëca ca gjonë. Stof, me, kaj. Stof, pelerin. Këni nga të ushi, ja boni nomin Serbia në atë kohë. Së boni pak të këta, Serb. Të gjithë, Bona të kështjela që rrinë akoma në për... Sibi, në për Serbia, në për Kroaci, jënë në to, të asaj kohë që ne luftojshim. Vup. Dhe qëfar bëri? Jo, se për e thjeshtë zoj, por është libër vërtet shumë i buku. Qa u bo, në Elbasan, këto një të ndërtu të ushit një kështjel në famshën, dhe qa i boni, i prun fara për të mjel, i prun qa pëllhura, filloj qik trekti e këshu a shuku. E rësë këndë bevi, tha, o quna, tha, ti bim tu, këta, ju shko bjeri vetë shuku, tha, men ato, që ke mëra, pa ne i ke bjeri, dhe se ne du me mil në i gruna, në i gjodha, në lera hapë. Me fjallë tjera, që të kuptin gjithë shqiptarët, se së shgjokun dhe së këndë bevi, a ju të rathu, së këndë bevi, u të rathu nga, dhe nga Italia, dhe nga Vatikani, dhe nga që ishin të atjerët Venediku dhe vetë mu përdor populli shqiptar dhe Skënderbeu vetë, më kuptove, sepse edhe vetë Skënderbeut nuk është se i dhanë në imerit dhe aji donte naturisht donte krahun perëndimor dhe është shumë e vërtet që vërtet do të përshumë që Shqipëria të takote krahut perëndimor, por dhe në atë kohë krahut perëndimor ka qenë kaq bastard se ka qenë pas 90-s. Njëtën e keqja është edhe në kone Skënderbeut dhe emigrantët që u larguan i shuan në zonat më jo produktive, në Kalabrit. Prandaj, dhe ne... Në patin do një loj mirë njohja. Dhe ne përshemë në qunë në për gjitha fushat më jo produktive, jera më haqë shatit për greket e për italian, mas në ndhejtës, pra për temë është një similaritet kryevej për. Që do thotë që duhet bëhemi vetë, as kusht të do, as kusht të ndimon. Exaktisht. Jo, mikun që të shtritohen dhe mikun që nuk të kane i të keqe, do më thënë, nuk të kane i të keqe, çdo njoni mund të ketë interesat e veta, nëse mos bëjmë asë një shenjë, po problemi është duhet të balancosh ato të mirat po e po i herë, dhe duhet balancosh dhe interesat, të balancosh pak fare, po jo të bëjsh i paftyrë fare, si që bëjmë i na. Këtu nuk kelon investim turk, se s'ka qenë vetëm këtë, ka qenë dhe i investim tjetër që s'më kujtohet që këpër para, po turk, se që në dhe i gjotë tjetër, bubu nomi. Këshu që nuk është se mungoj investimit turk. Fryma që është në Shqipëri, që është e paguar që nga 90-a, bo që asë investim është viktu. Kuse Serbët dhe opozitën e kanë pro-Serbë, nuk e kanë doshta kundra qeveris, po e kanë pro-Serbë. Kuse ne kemi... Absolutisht. Ne jemi të vetmit, të betohem, jemi të vetmit. Në pakte në përëndim, në këtë pjesë, jo, gjithë përëndimin. Lejmë Ukrajinë. Këne... Nësë du me qenë korekt. Që kemi një opozit antikomtar. Ukrajina, më sajmë, mafla muri. Po që jo për shpirët e boshen të këta Ukrajina nërë. Sala, Gazbardhi e këto, ta qashin, ta boshin, më kejse Ukrajina. Nuk ishi ka qëllu shonë, si pa në tëmë që jemi me fati, dhe ja pas jena me fati, dhe ama i do. Jemi me fati, je. Do më thënë, sigur mos ishin futur në NATO, dhe NATO nuk do probleme në borën e vetë. O shqy që deshë në ato armë, aty në Beleza dhe NATO të futën për aty në armëve që shkunë, në përlindin e mesmi që i njëzëm trëndafile, që i bëmë ato, që ishin ato si që ishin revolucionit, jo, se kishin me trëndafile, kishin Ukrajina, prapë.
pra pa kapela. Ishte një kështu. Pranvera arabe. Armët tonë është nga pranvera arabe, bon nomin. Edhe aty u futën NATO. Në fakt NATO na ka futë Saliu. Pa, halal. NATO na ka futë Saliu. Sepse momentin që nuk e harroj, momentin që ne do i bite Amerika Irakut. Para Amerikës, një i ori ishte Saliu që i boni kërcënim Irakut, që mos të heqe armët bërthamore se do bite Saliu. Se po sara Amerika do sa të unë. Sa të tupshëm kemi qenë me atë burmë, sa të tupshëm. Ne nuk lam kombi pa i bo, do më thënë, pa i shpal luft. Ne i shpalëm luft Iraku, sin që shife. Në qofë se nuk jemi një ore, 38 minuta, më përpare se Amerika, që kemi shpal luft Iraku, në Iraku të pa hartën, që ku qatë drejqin, ku shion këto mërë burë. Afganistanit, kontrolloj. Kontrolloj, jemi para Amerikës. Po. Europa të na pa, kështu. Po, kush janë? Folim për kush. Se Europa në atë kohë, Europa në atë kohë, Franca e këto, u të rrhoqën gjithë, që mos i bimë në Irakut, del sala, Irakut i bimë, sa të i bimë. Për të shtimi që i këtha i shkete, i ka qenë Fadosnano, ja, në atë kohë. Se, për këtë e kemi një komptarë në këtu, për shumë. Po, ne për mikun. Që i dirama, ne, kemi lodi rusve. Po, pra, po ne për mikun, ja, do të dhënë mikun, dhe i sa thotë miku, pa vashë, burë, më se, mle edhe mund që. Ka qenë një meme që doli shumë e turpshë në atë kohë. Kusha e me Irakun? Me, jo, ishte me Rusin. Dolëm neve, qik para Anglezve të i vonë sankcionë në Rusis. Me kë? Me Rusin? Po, më dolëm ne. Na leja pak para anglisht të lutem se shumë e bukur si meme, më ka prek. Po më bënë në më qesh, e ke pasur nga ato ku çha tjetër po çha bukur. Edhe se çi hoqim ne lakrat, nuk i çum lakra. Po i lam lakrat tu kalma. Jo, si ja çum tre më unë lakra, nuk e as i lakës keni për të marrë. Tash se rusin janë pleh, por kanë dhe humor. Edhe kishim vonë ata harrë në mod gjatë rusiku, kaq, edhe tha ky veni këtu. I ka bo embargo kësaj pjesës du. Nesë. Shumë palace i kemi pas. Do shumë pa. Jo, më jo, qëndrimi ma si dush. Jo, sinqe, qëndrimi ma si dush. Është bukur shumë kjo. Kur i shpallëm luftë Irakut, kjo është e vërtet. Po, ambasadori danez, shtron një dark, kufton ambasadorin francez, ambasadorin italian, ambasadorin amerikan, dhe Fatosnanon që ishte kryeministër. Dhe i thot tekstualisht, a është i ndërgjeshëm populli shqiptar që i ka shpallur luftë një shtetit tjetër i cili si ka bërë asgjë? A e vret mendjen populli shqiptar kur i shpall luftë Irakut, që nesër fëmijët iraken do ju thonë, qa ju kemi bërë që ju vëna shpallët luftë? O, e kam lexuar, kam qenë Angli, po. Dhe Fatosnano e thotë, populli shqiptar është plotësisht i vendishëm në aleancën e vetë me NATO-n dhe është komplet i papërgjeshëm për luftën që i ka shpallë. Se dhe nanëja nuk ishte qarë bëndë, por i thamë do shpallu shqipë. Më bëtë them ne kemi pasë, shife dhe Afganistan. Mirë, se, dhe, amë këtonë, nga shna futeshin neve, se do na gjenin dhe një sebebe, ke parasur, shqoj sala, aty ishte sala, gati e kishin, dhe shqoj zingjin, sule, dite. Po, shpallte, dhe në pozitja, shpallte, pa, shpall sala, shpall edi, shpall. Estrade mëve. Shumë. Nejse, si du duke demonstrata, ditë me hëndë? Qa, mu duke nuk... Të gjalli kujtime, nostalgji. E, më përshka, është një të gjotë, kush thamë, njërën e thaj gjotë buë, se thaj e pe demonstratën bëjshë nga këto të pëdës, po
Nga këto që kanë hinë nga PD-e. E ti që thë që, a kanë qenë zjarë. A kanë qenë zjarë. A ishte, perlë, fare. Ti që thë. Se dhe e jo se pashë. Po si e humë, këtë po jo se humë, dhe, a kanë qenë zjarë. A kom pa mërë, dhe kom disë, se të ka të 30, ca vjetë, ca u po. U po më shumë, po. Shumë. Jo në 34, më pësit se mi 34, unë. 34, më nëmë shetë. Unë kalon e mene, logaritë sa të këmë qenë, që unë im kalon e mene, dhe si nga të haka 10 vjetë, haka 10 milione. Ato vazhdojnë po me një të njësë, zjarri. Për të abidon. Po kishtë të... Brënda, tani, brënda dy javësh, refigru, djekarike, hudë benzinë policëve, e ke parasysh të ashi, kam parasysh popullin, tuk e pate, a këto du më vla, se këto din, këto nesin zja, këto do votojmë, ama voto këtë, se shisa bukur i dhe flak, ama qafsh mu. Po ja u hjetë i dira ama pësaj votat. Votojnë, ja. Dalin të dytët, vdes e dira ama, vdes pësaj, të dytët. Këto, po nuk i votën, po nuk u futën prap Amerika që të nali, pa buk prap dytët dalin. Së deri nadi me Amerikën. Më sinqerisht tani dy. Me atë që kanë bërë Mesalën, Mesalën, se të gjërat të tjera i kanë bërë bukur. Si thaj? Është të konstrukti. Por Mesalën e ato Niko, ato kanë fut bazën, kanë fut themelin të dhierë. Ti thu tash i apo me atë lulet që dalin këtu. Po po, ke lulet me ato lulet për asaj dalin. Me Mesalën e dhien, po gjërat të tjera i kanë bërë bukur. Po jo, më. Po, shikoj sa bukur e kanë lënë në 4-8 atë. Po, në rregull. Është një gallat. I çajin këto pjesë. Edhe i themi faleminderit që na ke lënë 4-8, do jo zbres 4-7. Ha, lënë 4-8, lënë 4-8. Na kët Porto Romano. Se ja u zbrita. Po. Ja u na dhe atë çe quhet ai. Ishu në sezon. Aha. Mos e zbrit qafsh me lehtë. Okej. Pjesëmarrja ishte e mjerueshme. Jo, se kam pa fare. Nuk e kam pa fare. Pash vetëm një moment që pas ca fëmijë, prandaj i kapa pikat, domethënë turp. Dhe turpi ka arrit të bëhet të kulturkene. Do në të gjuhet i gru. Të gjuhet i gru. Në mes parlamentit. Të digjet, si më them, paraja e popullit. Nga njerëz që morën nga 50-60 milion në vit. Për të bërë zhurmë në trutet shqiptarëve. Të djegësh dhe ato. Të djegësh dhe qytetin. Të përdorësh dhe fëmijët. Dhe mos të kesh shoqëri civile. Pra në shqyria jonë civile ka qenë, Soros, këshu kanë qenë, janë të gjithë mjeran, janë të gjithë të babësit për në i lekë, nuk konë halto asë i lojgjoje, nuk kanë, e ti që kam menu i herë dhe kam shkujt tani, isha në anglinë fakt, isha lodhë, kisha arë, 12 notës, isha dhe i puna, këshu, a të shë, sotë i malë, pu. Mas e më kujtu, dhe po të isha bojë intelektual në Shqipëni, të të kërkojnë fytyrën më burë, hecë mërë se përshë i ke prapë ke punat, bëjnë dhe një 6-7 orë tjera, unë dhe paskën një qikë fuqi, pa të të mërën fytyrën komplet. Dhe më mjeran, se ky sistem, se si bo intelektual, ta njës të gojë, ose intelektual të trapit, po, këta që gjoja japin men, piles, është një sekret, pandaj me ty për dhe më publikun, arsyeja përse unë përdorë, si më të them, një gjuhë jo të lëmuar, është pikërisht që mos më ngatërrohet me këtë gjuhën me pika, jo, sinqerisht, më bëvet edhe subkonsciencë, si mos më ngatërrohet me këtë gjuhën me pika, ku flasin njërës pa pik digniteti, pa pik krenarie vetjake, le më komtare, janë me në kishta, personat që mund të që hap gojnë dhe thot ai unë po flas vetëm për kaq sa më le mu krenaria ime. Këtë pjesën tjetër unë se di dhe largohet dhe kemi disa figura. Plum qufin, ty, më nuk e di, me gishta janë, sinqesh, tjetë janë gjarë më quf, tjetë presin për nejtë lakë ku të katë vi, si të vi. Këtë drejtë. Kusë më kujtojtë? Jo, më thunë drejtën, kjo
gjuha pa lëkurë, që i thonë, pa qime, pa uruajtur, e jotja. Unë prandaj, është protest, sinqerisht është protest. Jo, ta them sinqerisht, kam po vetë analizën. Jo, më, shiko, erdi, jo, për ne kemi, nemi, po pra, ne, kjo është në fakt, tani, por në fakt, kjo është në fakt një gjuhë perëndimore, se perëndimore po, e bën pikën mbi. Atjetë se dhe Anglia rritit bëj atë të vetën, por, ajo që po them, sepse ndryshimi ka shku në fakt shumë përpara, shkoi në 91-92, unë nuk thoe, nuk ju drejtohet dikujt pa i thonë falni. Kishin kam pasur një edukatë spartane, sinqerisht, po. Shumë pak e di. Unë kam hongur shpull vetëm për fjalë pirdhu nga baba im. Jo shpull për drum, ku e gjete pirdhu. Ato ishin mush, dynjoja me atë fjalë, gjithë e vliqin. Rëzika dhe më rogja e vliqin. Unë hongë nga shpull. Por, të mund, kishin ato idet e veta mbi rritin e fëmijës e një tjetën, që nuk bën keq. Po pasaj filloi ajo nota protestës, duke pa gjitha, protestë ndaj vetës, protestë ndaj gjërave që kisha mendu keq, gjërave që ndonin keq. Shansë. Je shirje, mos ke protestë. Dhe pastaj kur shkon në Angli dhe arrit kuptosh që gjuha e vërtet ndoshta është më mirë sepse i bashkohet, si më them, shpirtit, bashkohet tabanit, zemrës, ashtu siç të vije fjala ta flasësh, këtu po mjafton të lirë, më të bën të lirë. Mjafton të kesh, mjafton vërtet të rush kanarin tata dhe kanarin e kombit në atë që mundosh ti, a më kujtohet është të kesh faqe shkurt muhabeti. Ja. E vërtetë. Kjo është. E vërtetë, po nganjëherë ne kemi nevojë për t'i vënë pikat mbi, kështu që besoj se nga emisionet e dy vjetë të ca që u bon, po t'i hapësh një nga një, ka shumë gjëra për të mësuar, ka shumë gjëra që shqiptarët i kanë parë. Jo vetëm kaqë, është edhe mënyra e të thënit krudo, se po përmend fjalë italiane tashi, por njerëzit në përgjithësi kanë një gjuhë që e përpunojnë, e mbulojnë, e veshin gjën, por është e nevojshme nga një herë ti thua shkrudo, madje është një film shumë i bukur në Netflix, merë gjithë këta yjet e Hollywoodit ose politikan ose njërës publik të cilët përdorin slange, pa shpreje banale, fuck dhe ma unë pashë vedhëm një seri ku ishte Nicolas Cage aktori famshëm dhe i e shpegodem. Njëri u thot e ka nevoj, kjo është edhe mënyrë për të thënë të vërtetën, atë që neve shpesh mbulojmë, ti e nxjerrë dhe thua të vërtetën, edhe e thua me fjalët më brutale, por më të vërteta. Sepse edhe fjalët brutale vetë vete, po ta shikosh, fjalët brutale zgjote usje, tha ky këtë, dhe kap dhe tër mendimin që po vje pas kësaj, se fjalët brutale kur përdoret, për shumë, më falë se në preva. Unë kam paspa një tip humori, këtë Tiranës që ishte këshu, ishte tip në atë kohë për shumë, natyrisht fjalori më kishë ndryshu, por isha me gruan dhe fëmijën dhe po pse si doli këtë Tirana, më kuptoj, dhe ishte ai magic zorrën bot, zorrën time, zorrën ku di më kështu. Një banalitet, një gjë që sa ndrova kanalin si me pas pa porno. Aq gjë shumë tut, isha dhe e çova që stand up komediku dhe apo the fuck, okay, thash. Ky po, ky është edukues. Është ndryshe kur ti përdor fjalën banale për të konkretizuar, për të thënë realisht. Dhe është ndryshe kur ti gjoja të përdor dhe fjalën e kurosh humor me fjalën banale. Dhe fjalën e kuruar, së kulturuar ti e kalon në banalitet për perversitet e gjona. Domthonë janë dy. Po, janë dy opsione. Edhe mendoj që edhe për shkak të portokallia e kam urryr pikërisht për këtë që gjoja përdor fjalë sikur ashtu, por që shko drejt asaj, nuk shko drejt shprehjes së mendimit. Për shkak ti përdor një fjalë banale për të nxjerr një ide, për të konkretizuar gjithë humorin, gjithë kështu për të nxjerr një ide ose një. Domthonë është tjetër përdorimi i realitetit për ta ilustruar dhe tjetër pastaj përdorimi i një fjale banale si humor në vetë vete. Jo, ti s'krijon dot humor me fjale banale. Exactly. Mund të krijosh vetëm në qovë sa e fjale banale pasqyron realitetin edhe e zhvesh realitetin. Dhe kërë nesëm. Nëse për i kalim shumë asaj. O, tani, po, se më përmene Hollywoodin, mi, shish, baby oil, më buraj, pav dedi më shpi, wow, sa thatë, pas kanë qenë në nejë.
është problemi më, jo shumë, shumë keq. Dekadencë komplet. Nuk na mjaftë më priftërim. Po, pas njështë e tjene ai, bo. Dhe sasia edhe cilësia e politikanëve, e aktorëve, e këngëtarëve, e argjinëve, e kuedion, që janë atë listë, kupto se sa poshtë ka ra tërë kultura botërore. Dhe arrin të kuptosh dhe këtë tjetërën, se kjo është më e rëndësishme, që ky sistem ka murë fund, është i kalbë tani. Imagino ti po flet për Pavdedi, një ndër, si më dhe në figurat më, letë më emblematike të momentit. Dhe e ke përsëri gjithë policët e FBI, e CIA që kalojnë, oh, jo, se si duket, ky duket si kriminal, po jo, se besoj se është, nuk e di, ky flet si kriminal. Mirë, të gjithë filozofët serios e bos, flasin për një periudhë tranzitore të shoqërisë. Do me thënë, vërtet, mori fund komunizmi në modelin rusë që pam neve, por edhe këmi model demokracie është në pikën në grahmat e fundit, le themi, duhet një ndryshim, pasaj ato shkohet drejt një liberalizimi akon më të malë, apo bota ka nevoj për një loj shtrëngimi. Tani, unë nuk besoj që kanë qenë e në këtë loj dekadence sistemi. Pash një shpjegim shumë të bukur, në fakt, të një profesori amerikan, që përkrasote dy perandomirit në rënje, perandin romake, dhe perandorin dhe këtë amerikane ose perandimore dhe kishte qa similaritete tjerë zakonshme në moment në rënjes, por qëfar e bën këtë më kise perandoria romake është sepse gjithçka ne po jetojmë, gjithçka ne po dëgjojmë, që nga muzika tek arti viziv, tek podcastet, broadcastet, TV e më radh, janë të studiuara, të analizuara se çfarë efekte shijapin në njerëz, në popullsi. Pra është shkencë. Dhe ajo, si mund të them, dhe një këngë rap që një gjoti e bofsha, do vras policin, do bëj këtë, s'du me ditë, my bitches, whatever. Të gjitha dihet se për çfarë gjuhen, dihet dhe çfarë godasin, dihen dhe rezultatet. Janë të bome. Nuk është asgjë rastore. Dhe kjo është vërtet një këmban alarmi. Pastaj, si që kam thënë, jam shumë më dakord, më shumë e shof me sinqeritet, ky ateist po flet, më shumë e shof shpëtimin tek fet, kushdo qofshin, se më mirë shkojnë të ri drejt aty në se sa drejt kësaj pjesë tjetër. Kaq, dhe kësaj lirie pa fresh, kaq, keq po goditet njeriu. Pra nuk po flas se po shko drejt modernizimit. Qëfa unë po ju them është që shkën drejt anarkisë? Jo, po ju duket si kur këta kanë free will për qëku somewhere, për qëku diku. Kanë një, si mund të them, liri, mendimi për qëkua. Është gjithshka një manipulim që po i qo si marioneta drejt shkatrimit të tyre, po njëkosisht dhe të vetë civilizimit. Jam i të shprun për këtë, do më thënë, e ndje vetën shumë kejsh, sinqesht. Dhe pastaj kur i shofë të Salijet e këto se sim duken, më sejme, folë për Salijun. Imagino, një tablo në aboni Rajersoni, atë Salimi gjithë për tësë, na u da, ka që bugre e pikturoj. Dhe shofën të shkëmallohë. S'kanë kilë shqiptari, shkretë, familjarë, punëtorë, pa një gjusë, salisë. E mirë, gjithësi mua më bën nga një herë kur kujtoj bëmat e tia, që janë pa fundë. Thëmë, po mirë më, njerëzit të tërheqin një konkluzionë, e thëmë, dare më në lasë. Po i kanë tërheqin, e ke pasë që ka rëdhë vetës, e kanë tërheqin njerëzit më. E kanë të hejtë njëzit, ne vazhdojmë të flasim, e unë e kanë të hejtë njëzit, këka boqin, ka në krev, nokën, të mi mletë gjithë bakë të zbojt i Europë mërë burë. Mishë kri,
300 lek del. Njeri ju. I ka një gjithë profesorët, a kejna një aty profesorët që ta shofës në rrugët të shua. Ja, se këtë du të bojmë, ose se këtë du të mbojt fëmija, ose me këtë du të më rrij fëmija. Eshtë gjithë monë, ajte këni me gjatë. Mos të të shofë me gazbarri. Edhe sa dilë gazbarri, fup një të që, e ke që ke ponë, le e ma të valjë lëtë, shtaj mundu hajtë se, më jo këtë. A valjdo. Si gjithmonë knajsi, bro. Një, është vërtet knajsi. E ke këtë vezin që kur kap mikrofonin se lëqopo, është e vërteta që diskutimi është është një frym tjetër e gjithë një jave stresuese dhe dyftyrësish. Po. Që mua që marr pjesën për panele, nga një herë them edhe time. Po ku një gjop prap komunista, komunista, ky komunist, sa i komunist. Po, pse duhet të shtihen njerëz? Unë një kohë që realiteti është shumë evident. Dhe ta kuptosh se sa çkute e ke jetën, më u bë hipokrit. Mrena kësaj kohe që kalon natyra, çat, më thon, unë duke, më duke ta unë kriminelli vetës, do më duke ta unë kriminelli vetës, pëse më... Për shëmbull, edhe bjeha që më pëlqenë që e trajtojmë Saliun marë i manën komike, sepse në qofë të të amenim seriosisht, do të shmëndeshim, më? Që të më seriosisht? Dhe shikoj njërës që kanë një urrejtje, patologjie, për Ramën, për Saliun, për X-in, për Y-in, jo më këta janë njërës që s'duan marë seriosisht. Të kuptor sistemin, dhe ne gjatë gjithë kohës ke jemi mundu me kuptu sistemin. Rama, Saliu, Saliu, le Saliu, Saliu është pjellë e 90-ës. Jo, e vërtet. Jo, më të themë, është pjellë e 90-ës. Saliu, që ta kuptojnë prapë shqiptarë, sepse se vetë do të me i kanarë, sepse është marrë me i vonë me i kanarë. Saliu është pjellë e 90-ës në Shqipëri, është pjellë e në gjarëve që kanë nodhë në Irak, mas Rami Sadamis, është pjell e në gjarëve që nodhën në, që quet, Afganistan, e ke prasysh në Afganistan, është dhënë biliona dolar Amerikan nga populli Amerikan dhe së arritëm e ndërtu i rrugë, e kam vjedhë më kej se ne, ato ishin më taftë se ne. Ishte një unazë madhe që do ndortote, po botën nuk e di, unë nuk e di se sa bilion, po ishte një bilion. Por ke parasysh presidentin e fundit që la fas me pare se s'ja merrte avioni? Tani, ishin shumë bilion. Fas me dollar. Nuk u gjete rruga. Ne e kishim rrugën e kombit. 200 milion vodhja i kene. Ta pudhësh, si ka pasaj me nej? David, si kishte ai Amerikoni jonë? Qafë mu, ai burja, burzët një. 200 milion anë. As kishtë as skemën e rrugës jo. Iku e kështë e vjetë me... As projektin. Po më bur as projektin, amë këto njone e një tja po me vizë shumë e dorë. Se po të ullë të di mete një 3-4.000 dolarë, në i gjohë. E përse? Sin që e prezidenti nuk la fas me... Nuk jam merë të avioni, imaginosha. Po... Nuk jam merë të avioni. Durën, dorën jashtë nga dretarja, kështë. Këto pjela, dhe këto pjela janë vetëm që ti që ka trosh kombin, pas taj vazhdo në volimet e tjera që bojnë zjedhe, kushe në në elan këtu, pse se e ra bashkë në minteret, jo se e lan Amerikan tani, kjo në ra pro interesave sërb, ra pro interesave grek. Kushti dali? Po, jo, ra mrena, po pra ra bravo, ra mrena këtu në interesave, sepse u bashkun të gjithë të fije bashkë që kryun atë, këshu që këto interesat ashtë vazhdojnë, qofta dhe me të shtukë ca turist, mire kaj, qofta dhe me të bohemin e keq, mire kaj. A më këtu, që po i kushtë të grekut? Nga taksa tona ima, nga ato... Të të uroj një fundjavë të këndshme. Po, më të ma urojsh, dhe të uroj një fundjavë të këndshme. Falem dhe natën e mirë.